A jeni cikur që sosh me anqur me bo fushot tani? A jeni cikur që nuk jemi para zgjedhjeve të reja? Po, unë do doja të isha i sigurt që nuk jemi, sepse LDK-ja është mas paku e interesuar që vendin tënë të qojë në zgjedhjet parakoshme, pavarësisht që ajo, si mas gjitha gjasëve, do të mbetet dhe do tjetë opozit, për shumë arsye. Qytetari i Kosovës është lodhë nga zgjedhjet e shpeshta, dhe qytetari i Kosovës është lodhë nga pritjet, nga status quo-ja. Dhe kjo status quo duhet të thyhet në njërin ose tjetërin drejti. Nuk guxon të vazhdoj kështu kjo amulli. Prandaj ne sot në kryesi të partijës kemi vendosë që madje nëse VV-ja do të na e kërkon të votën për një qeveri të pakicës, ne do të ishim të gatshëm të ja japim votën për një qeveri të pakicës, vetëm që ta zhbllokonim këtë status quo.